përshëndetur. Përfaqësuesit e të gjitha forcave politike, të cilët menaxhuan sot, të paktën sipas dhënave drejtanishme, një proces zgjedhor dinjitos. E menaxhuan atë në tërësi, në frymën e një bashkëpunimi lojal, bazuar në ligjin konsensual të miratuar nga Parlamenti Shqiptar. Natyrisht, faza në cilën hynë procesi zgjedhor është dhe faza vendimtare, por pas të bëj dy komente për te, unë duhet të falenderoj shumë të gjithë qytetarë shqiptarë që e vlerësuan në mënyrën më serioze këtë proces. Do t'u informoj se pjesëmarrja në këto zgjedhje, edhe kjo përbën risin më pozitive të tyre, është, nuk mund të them shifrën e sakt, por të paktën 15% më e lartë se sa në zgjedhjet e vitit 2005. Mund të jetë dhe më shumë, por rezervohem të mos jap një shifër më të lartë. Kanë votuar fuqishëm më shumë Tirana, Durrësi, Shkodra, të gjithë Korça, Elbasani, kanë votuar në tërësi, pra është treguar një entuziazëm elektoral. Të them të vërtetën, ndaj dhe ju, njerëzisht të kërkoj, të mos merri me përqindjen, se përse i cilin prej jush, është e qarë se përqindja i referohet 3.1 milion zgjedhësve. Dhe kjo, të paktën, 1.2 milion, nuk janë në Shqipëri. Dhe ne do t'japim përqindjen krahasuese, votimin e 2005-ës me votimin e 2009-ës. Pra, zgjedhjet me pjesëmarrje jo të mirë, pavarësisht nga rezultati, se në çdo zgjedhje dikush fiton, dikush humbet, po në të vërtetë të duken si zgjedhje më ngërç. Zgjedhjet me pjesëmarrje të gjerë janë zgjedhje ku sovrani flet fuqishëm, në mënyrë vibrante, në mënyrë optimiste, entuziaste, me zërin e ti. Dhe këtu, pra, është merit e çdo qytetari shqiptar që ka marrë sot pjesë në këto votime. Tani, zgjedhjet, për pak kohë, do mbyllen qendrat e votimit, sepse orari kështu e përcakton, po aty do vazhdoj ku ka njerëz në radhë, fat i madh, se këto zgjedhje nëse i keni konstatuar, kanë qenë më të thjeshta, kanë qenë me një flet votimi, kanë qenë vërtet një lehtësi e madhe për qytetarët. Nuk janë karakterizuar nga radhë të mundimshme shumë orëshe, jo, në kanë ecur më mirë se çdo zgjedhje tjetër që ne kemi zhvilluar. Faza më e rëndësishme, edhe më delikate, është faza që vjen. Unë kam besim të plot. Së pari tek komisionerët, të cilët e menaxhuan me dinjitet procesin elektoral, e menaxhuan me një shkallë të lartë përgjegjësie ligjore, zbatuan ligjin dhe kanë merit të veçantë. Së dyti, kam besimin më të madh tek forcat e policisë, tek policia e shtetit. Siç jeni dëshmitar, në këtë fushatë ka patur zero implikim të forcave të rendit në problemin elektoral. Madje shumë prej tyre
mund kënë metro dhe pavo tue për shkak të detyrës, ushtrimit të, sepse janë transferu në përrethet në ndryshme dhe nuk e di nëse u mërën masat të kryonin mundësi të vinin dhe të votorin apo jo. Kam besim të plot se në traditë e tyre të shkëgjyrë, edhe të vitit 2005, edhe të vitit 2007, ato kanë bërë transportin perfekt të materialit. Së treti, besimi më i madh është gjithashtu edhe tek numërimi, i cili do të jetë elektronik dhe mund të ndiqet, mora vesh se në firë, do mund të ndiqet nga qendra e qytetit për shkak të një ekrani të madh që kanë vendosur. Pra, do të jetë votimi më transparent, më modern, numërimi që është bërë ndonjëherë. Ndaj dhe shpreh bindjen time se detyrimet e mbetura do përmbushen me shkallë të lartë përgjegjësia dhe dinjiteti. Së fundi, do të theksoj prapë, në këto zgjedhje nuk ka të humbur. Këto janë zgjedhje vetëm me të fituar. Ndaj dhe, janë me të fituar absolutisht, sepse Shqipëria Europiane është Shqipëria e të gjithë qytetarëve shqiptarë. Kjo nuk ka asnjë lloj komenti. Ndaj dhe unë do t'i ftoja të gjithë qytetarët që të ndjekin rezultatin me maturim, me qytetari, pa krijuar idera të triumfatorve dhe humbësve, sepse në fakt nuk është kështu. Do të jem shumë i them këtë me bindje, e kam përsëritur në mënyrë të vazhdueshme gjatë fushatës. Këtu fiton çdo qytetar shqiptar me projektin evropian, të cilin siç duket shqiptarët e kanë shumë për zemër. Unë pres me qetësi në zyrën time rezultatin deri në orët e vona, gjersa unë kam natën e ditën e gjatë. Gjerë nga ora 2-3 një nuk kam problem fare, pastaj ta shof, si ta shof, por që të gjithë ti ndjekim të rezultat me vëmendje, me interes, me dinjitet, si ta ka je. Zotë Kryeministër, Menada Zahimi nga Televizioni Klan, bët një krahasim me zgjedhjet e vitit 2005 dhe thatë se pjesëmarrja është pak në 15% më e madhe se sa krahasuar me vitin 2005. A mund të bëni një krahasim me 2005 dhe me 2007 përsa i takon standarteve, duke patur parasysh se institucionet ndërkombëtare dhe mediat e huaja kanë raportuar që këto janë një test, zgjedhjet janë një test për Shqipërinë Europiane. A e keni kaluar testin, Zotë Kryeministër, qeveria juaj? Tani unë them dhe njëherë, vlerësimin përfundimtar për zgjedhjet e kanë 500 vëzhgues të huaj dhe 5000 vëzhgues shqiptar. Një gjë është specifike këtyre zgjedhjeve. Këto janë zgjedhjet më të vëzhguara në tërë historinë e pluralizmit. Dhe sigurisht ata kanë qenë në çdo qendër, ata kanë një çdo etapë. Vlerësimet e mia janë më të përgjithshme se sa të atyre. Por ajo çka mund të them unë, baza e re elektronike përbën risin me madhore të këtyre zgjedhjeve. Ligji i ri konsensual dhe sistemi proporcional rajonal ka ulë shumë tensionet si që patju. Ka ndikuar fuqishëm në një klim krejt tjetër, mendimim. Pra, listat elektronike, unë nuk them se kanë qenë perfekte, se s'ka lista perfekte kërkunë. Po krahasuar me ato që rrinë më bërnim javë tëra debate, këto nuk jam. Ndaj dhe dita ka qenë një ditë, tërsisht. Me në gjatë vogël, se nuk ka zi dhe pa patur një gjatë vogël, por në tërsi ka qenë pa në një problem madhor, dhe unë do të them që ata që menaxhuan procesin, e kanë merit të veçantë, e kanë menaxhuan në mënyrë dinjitose për mendimin tim. Me dhana që kam. Zoti Kryeministri Orta Blacori nga televizioni Ora News.
Lezioni Ura News të bashku me kompaninë Ipro Marketing sa po kanë publikuar exit poll në rezultatet para prake ku Partia Demokratike fiton me 6 pik kundrejt Partisë Socialiste. Edhe pse ju s'ju besoni sondazheve, do kishim një koment? Un komenti im është ky. Un besoj kur numërohen të gjitha votat dhe të shpall Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ky është qëndrimi im ndaj rezultatit. Tani un nuk po them njeri besoj dhe njerëz si besoj. Po ti besoj njëherë, do ti besoj shumë herë. Ju e dini qëndrimin tim ndaj polleve. E kam urat qëndrim, nuk them se janë gabim gjithë, ti nuk janë, sigurisht jam ta, jo. Por unë në këtë rast, unë do të pres, është një numërim elektronik që do bëhet me kamera, online është dhe një grup, se është një grup i këtyre shoqërive civile që kanë marrë përsi për paralel me KQZ-n, me bërë shumën e tyre, kjo është ajo që presu unë. Zoti Kryeministër, Altin Enaqi nga TVKO-a, opozita për gjatë gjithë ditës ka shprehur kontestimet e saj në lidhje me procesin. A keni një koment në lidhje me ato që ka ajo ka shprehur? Tani, ai koment që pata më në bërë, me te do më thënë, më thënë, nuk bëjmë koment për ato. Një gjithë tjetër, maj linda, do të anëzirë një vegël të qudishme. Tjetër, jo unë po, të mbyllën pak zjedhe të tërgojmë dhe një vegël që ka shpërnda. E importuar nga dyqanet e seksit në Tajland. O si oja ishte, për e kërfa. A ishte, nere mos e për tani, po atë e masë të mbyllën fushat, mos bëjmë fushat tani. Zoti Berisha, Ilona Meqo, Top Channel. Juve nuk doni që t'jepni ose t'i besoni rezultateve të sondazheve, por ndërko, ju thoni që ka një përqindje 15% më të madhe se sa në zgjedhjet e 2005-s. Që do thot, në zgjedhjet e 2005-s kanë marrë pjesë në votime 1.396.000 zgjedhës, dhe këtë herë janë rreth 210.000 të tjerë që marrin pjesë më shumë. Të pak të nësi pas 15%-shit. Kjo shifër pjesëmarrje e lartë në zgjedhje, si pas opinionit tuaj, kë favorizon? Sepse ju thoni na favorizon e Partia Socialiste, thotë që favorizon Partinë Socialiste. Elona, unë nga eksperienca ime e gjatë elektorale, të gjithë bashkëpunëtorëve të mi, u kam thënë, në mënyrë të përshkritur, dy javët e fundit, që në të gjitha përllogaritjet tona, do të majmë parasysh se perceptimi im është se do kemi një pjesëmarrje shumë më të madhe nga ajo që parashikojmë. Ja u kam thënë të gjithë kryetarëve të grupeve të qarqeve, ja u kam thënë të gjithë bashkëpunëtorëve, e ndjeja këtë nga disa faktorë. Tani, e ndjeja këtë nga disa faktorë, isha i sigurt që do kemi. Po të marrisht i dy zgjedhjet e fundit elektorale, kemi patur nga 1.350.000, 1.390.000, diçka kësaj natyre, jo me shumë. Dhe kësaj here, mirë po, që ndodhte, bashkëpunëtorët e mi, të gjitha llogaritjet i bënin me këto shifra, dhe unë kërkova atyre dy javët e fundit, që nuk do të jenë këto shifra, e ndjeja, shifja një klim krejt tjetër, tani, unë mendoj, po atë do e të rëgojnë rezultati, unë mendoj se generator kryesor i entuziasmit jam unë, me projektin tim. Kështu besoj unë, pa tani. Ate do të rëgojnë rezultati, nuk më të them. Saksisht, po besimi ishte ky. Dhe uroj tjetë kështu. Zotë Berisha, zërat kritik që janë shprehur sot, pse gjithë kjo qëtësi që kam vizituar në Partinë Demokratike, kemi pasur vetëm para ditë disa konferenca për median, të mbyllura me ju në orën 13, por qka nuk ka ndodhur në kampin opozitar? Në fakt, edhe Partia Socialiste, nësa e kam ndjekun, nuk është se ka qenë tepër, sigurisht opozita është opozit, edhe duhet pranur që ajo me shumë normale, që dhe lupën, që edhe në gjë mund të ndodhë që ta keqë interpretojë, se kështë nuk ma, por unë gjykoj se edhe qëndrimi tyre, ka qenë një qëndrimi, jo acarus, për mendimin tim, në vanë. Dole, ajo ishte problemi medjave, se medja të qmedhen kësa, po doli ajo qimka, edhe medjat harruan zjedhet me rështë me qimken. Pa e normale, ishte punë medjave, jo jona. Në fakt, zoti kryeministër... Unë pra da i blokova atë veglin tjetër, thash, po merren me tës, po merren me zjedhet. Lere, thash, ma mirë hiqe.
Në fakt, zoti kryeministri, jo e gjithë opozita ka qenë, le të themi, kaq kritike ndaj procesit zgjedhor. Bie në sy deklaratat e kryetarit të LSI, zotit Meta, i cili ka cilësuar procesin mos e normal. Si versoni këtë qëndrim ju? Tani, nga dhanat tona, ky është e vërteta, më tonë, edhe unë nga dhanat e mia, unë shof një proces tërësisht normal. Por, unë nuk kam qenë, nuk jam vëzhgus, nuk kam qenë në përqendra, unë e kam vëzhguar në përmjet informacioneve që më vinë nga fusha dhe medjave, të cilat përgjithës vërtetës kanë pas informacionet për të mira. Se kush do tjetër, pa diskutim, janë... Për ta përshëndetur, nuk e dija e meritore apo jo përshëndetit, mos mutëm pak se... A i nërëmi. Më gjithate, qëndëm objektiv, do të thema më të. Zoti kryeminister, edhe një pyetje nga televizioni Klan. Thatë pak më parë se do të prisni me qetësi rezultatin deri në orën 2 të mëngjesit. A prisni edhe telefonateve nga kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama për çfarë do të ndodhi për rezultatin qoftë apo për standardet e zgjedhjeve? Unë nuk mund të them, po në rast se më takon mund të telefonoj, unë do të telefonoj. E kam vendosur. Për atë e zgjidha ja. Zoti kryeminister, edhe një pyetje nga Gazet Plus. Kemi parë ndryshe nga herët e tjera, është vënë një prononcim ndërkombëtar, le të themi, kemi pasur ambasadorin amerikan, ambasadorin Boshkas, presidenti Topi. Si e shpjegoni këtë? Tani, edhe ambasadori amerikan, edhe ambasadori Bosh, edhe të gjithë miqtë e Shqipërisë kanë pas një interes absolut që Shqipëria dhe shqiptarët të dëshmojnë të gjithë maturitetin në këtë proces zgjedhor. Dhe unë këtë, pastaj edhe një gjë do të them, zgjedhjet janë sa kombëtare, aq dhe ndërkombëtare. Në qoftë se ka një proces universalisht të pranuar me gjykatës ndërkombëtare, janë zgjedhjet. Kjo që normale.